Shiko, të të pyes pak, duke qenë se ke qenë në Uganda, në Rakai, sa ke parë ose ke dëgjuar atje për histori të kanibalizmit apo të praktikimit të situatës vudu? Po, kjo ishte një nga historitë. Sepse në Mosgaboj, atje flite, në Uganda më duket se është folur dikur për një qytet ku njeriu mund të hajë mishin njeriu ta diçka e tillë. Pra kishte kanibalizëm. Ajo pyeti në fakt e kisha përgjigjen nga të disa infermierë të vendas, që flisnin anglishtën dhe doktorë që flisnin anglishtën, thoshin që po, ekziston edhe sot, e kësaj dite ka raste që ata dëgjonin për kanibalizëm, por ishte të tjerë që thoshin janë thjesht rumors, do të thonë janë thjesht shpreme nuk janë të vërteta. Po. Ndoshta unë mendoj se na kanë thënë që janë shpreme, por mos pasur më shumë frikë. E kuptoj. Po, nga një varfëri i tillë, mendoj se edhe mund të ndodhi, sepse ishte shumë varfëri e madhe. Pra, kaq shumë ishte një kuriozitet i joti apo kishe dëgjuar diku që ka kanibalizëm në Uganda? Jo, të gjithë pyetën, sepse të gjithë kishin dëgjuar. Edhe fermet e tjera thjesht kur në darkë, kur mbledheshin gjithë bashkë, në flisnim edhe bënin pyetje të tilla të Ky kanibalizëm vinte si për shkak të ritualeve të vjetra apo për shkak të varfërisë së madhe? Për shkak të varfërisë. Vetëm për shkak të varfërisë. Mm-hmm. Po, këto, duke qenë se Afrika është shumë fort e lidhur me magjitë e vjetra, me magjitë e zeza, me sistemet, me këto modelet vudu, nuk e di, ke dëgjuar, dëgjove diçka atje? Jo, nuk... Jo. Nuk, e kanë shumë të fort, e kanë shumë të fort, të paktën Afrika e ka shumë të fort pjesën e magjisë. Edhe thonë që janë mjeshtra të magjisë. A kur të shkoj tani, madhe e pyes pra. Kur shkosh në Tanzani, apo jo?